a ka dhesë Prishtina malë. Për Sovjet, pretendoni minë zërë sa të 400 milionë si i keni shti? Nuk o më rëndësi së është këpuca e mirë. Është më rëndësi me trotë amon. A kine i ide me ma jepë për biznes, ku me investu edhe onë me bo pare pak. Një prej personave më të pasër aktualisht në Kosovë, Fatmir Zymberi i Jyskut, është në Zyret e Berate. E one, jo mi interesu me ditë, për Sovjet e kanë logarit me i nëzirë sa do 400 milionë që i kanë shti në Prishtina malë dhe nëse kona i ide biznesi, ku mojone me investu që me bo pare edhe onë, pse jo, mi shirë pak idejt edhe me neve trive. Hajde, ta u langë? Edhe do pytje tjera ti për të mira, kom ja bo, po s'po të ako me i cekë. Për shëndetje. Ja, pre shumë a betin pak për ndohët, për na kena qef qëtu mu përzi në Musafir të Beratit. Pytje e parë që përdu me ta bo, është a ka dhez, a s'ka dhez Prishtina malë? Mërana që në 50 e sa dite prej që e keni hapë edhe e keni në poshtë konkurencën? Qyre, kjo ka vezë edhe ka marrë drejtimin e vetë. Edhe shumë ma mirë se sa që kemi pritë. Apo? Shumë ma mirë, se ne i kemë damasa për të i ki datujat, ne i kemë ka gjë matë furta do. Po Prishtina malë është qa që malë, sa që duhet ka gjë shumë njerës për më të do ka lablakë. E vërtet, sarë po vi, parking po fuqë. Shtu që të na shqiptarët kërë shumë një vend që ko ka la blakë, thotë, jëtë ko lirë, jëtë ko pa pare. E na këto e kena jenë këpishë në malë. Asko më të dukë lirë, asko më të dukë pa pare, po ko më të dukë komatë. Me najtë, më knasë, më shetitë, nëse të nevuje me, ki nevuje me... Post planit që i keni bo, për Sovjet, pretendoni minë zërë sa të 400 milionë që i keni shti? Kur, a di pse? Pa fitim, do me honë për... Jo, na fitim, kur si shtim punkt, minë zërë, na shtim i rritë. E për mu rritë, do të ketë konë me investue, në banesin tonë e ku banën ti, ose jo që ose ke mamë e qëretë, gjithë konë blenë ka dishka, shtën ka dishka. A është pjesë e planeve dhe dështime në rrasë e dështën, a kini një plan kështo hipotetikisht po fulli? Po, tash e kemi kalu, nuk e kemë këtë krizë, nuk e kemë këtë problem, po gjatë rukëtimit e kena pasë. Edhe që e kemi zgjedhna, nëse ki qenë Vlorë, është ai tuneli ujë ftof që e quinë, kur të kalonë, jenë disa hotele, e është një shkom, dikun një 32 metra e komatë, është me këtë 5 nashtë. Se frita e të stonë. Ja, suksesi ja, këna posë zërë e ku mu gjujtë, kështë ka posë këtë bravo. Burimi e ko, është një zërë, me së dhe në biznesmen që fatë, mi posë 4.000 euro, më kalëzën që është mi posë 8.000, dhe më do në... Qajo pytje do është ta me ta bo, a kine i ide me ma jepë për biznes, ku me investu edhe, onë me bo pare pak, mi shirë që të ide. Edhe, ku e shetë që gabojnë mas shumë të njerëzit kër e nisin i biznes? Që po të regojnë? Nuk o më rëndësi së është këpuca e mirë, është më rëndësi me trotë amon. Kjo është më rëndësi. Tane vetë, a ka numër, ta neko e provon. Jo për më pëlqen që kjo, se bëva ki 7 por këpuca, e si lasnjore të amon zbjerën. Në qatë këpucën që i ki bleti, që ty të karo të amon, vish një kohë kreorizit, me konat këpucë, nuk më në dërëm i dhe të hapa pa e je. Kështë që është mi e me konat dhe komadë, mes me pa shqibja, që po du me thonë. A e njëri, që i hinë një punës me fitu pare, kërë s'ko me fitu. Do me thonë, mos me pas... Lufta madhe është, çdo njeri ju, mi gjithë një punë që i bjetë amon, edhe s'ka ku kraurizit që të pengojnë. Palja s'ka ku shkon vështete. Po do të me trata amon. Okej. Kom që e vërim në talë me bo biznes me si të fatmi, nuk e di ku. A vëmë kësha bas qef mu përfshinë, që atë biznes mund të në i punë kështo jelë. Qëra, ja, dipse unë ju përpare. Po që e erë që tu kesh pak nervës, dhe më thonë, ma ofrë një farë qëtësie, një farë sigurie, po më qëtësoj dhe më thonë, si kur më kënë farë prifti budistë. E dionë në qëfar gjendje ke Berati, parë se me ote. Kallëzaj. Unë e u të qalë me hipak, borë në zamër, që anë a bukë në grëpë, një pytje tjetër është... Kompania një trend të doronë. Ma gjë dë. Në i plan, në i ide, biznesi, ku ma kështë rekomandu me investu, qëta është e une... 4.000 euro i kom bongë, po du mi bodë... Halo e ki 4.000? Po, 4.000 para 3 jove, i rrumbulla Kosova. Sa vjetë i ki përim? 27. Së është keqë për 27 vjetë, ha? Me 4.000, kër jam shku në Norvegji, kër jam shku në Norvegji në 85, i kisha da pare. Me ato pare, 85, ato pare,
Moj isha me nejtë Norvegji, unë e ja 2 mujtë ditë, me që to pare. Tu e blenë një bukë, në tretën ditë, një kashkaval, një buterë, ku mujtë me nejtë 2 mujtë. Po asti shansë jetësore s'kisha pasë. Mi hargjumëse. Vishë të hongën bukë të nejtë të i rujtë. Edhe me shansë, moj isha me hargjumë për një javë ditë, po kisha shansë. Edhe unë e gjitha këtë dytën. Dhe isha me për kafe, rahat, mirë, mohabet. Unë njëftu me njerëz, e që ashtu e mëron kontakt me njerëz, edhe e këm fillu të anë mëron koridor të punë, se kërë e imaginon rëzikun, suksesin e kilë garantu. Që një sen për të kalëzoj, këm kashtime cilë të shtatëshin. Në fillim dula me ta në velë më ongër, peshk, edhe thash qështu fatë mirë, thash avë dhe në gazeta e s'ke mirë, në sen e tha, o Berat, tha pa e lëshu vetet arushen me të njekë, tha ti kur s'ki me ditë sa shpejtësiki. Më thonë me shti vetën presion. A, me shti në vetën presion, dhe merë kredia, bëndi qka, edhe një me e njësa për i fjolëve tina. Se ju biznesmena s'kini qafë shumë i avbo, po mu më interesan milionin e parë, atë kujtohet që shë e bo, që i krejtë thojnë mësën vetë për milionin e parë, për tjerat. Me të rëngu drejtë, unë e di edhe parën e parë, edhe dinarën e parë e di, se moshën 14 vjetë që akumë më njësë me fitu. 14 për familjes, kështu që s'ku pas e uaj familja mu më. Qishë për telefoni ko? Leta merë regjia? Ja, s'ko smartphone, heq? Ja, kështu. Unë i kom stash 15 euro në gjep e kom telefonin masër. Ja, unë kom telefon. Vesh për shto bëndër vëzë, a s'ko WhatsApp, a s'ko Viber. Jo, s'ko heq. E do nam i shkru, i vet mi njëri që i shkruj mesaj së kërë këtë në herë, thamë, o, fatë njërë tjekë, ilu me Allah. Me kon e qonë bas letë, ty, me, po, po, ja, me të levon, ja shkruj mesajin. Shtu që, po du me thonë, tash nuk e kom një farë ditë, me thonë që që i deti ku mbonë një milion, se kur asë një herë, nuk më posë një kalkulim, kur i bona, kur fitova, me të regu në drejtë, kapital, tash përshina molle e dine, ka një vlerë shumë madhe, ato jem një pjesë e saj aksionare, kam edhe bizniset tjera, mirë po, kur pare na nuk majmë, na e hargjojmë paret, paret. Pa uftuf, halo. Na kësit na dhezet një dritë, që kam e na orë, na vesh, na puno truni, okay. E jetë, që kjo është loja. Cili o problemi kryesor, kur nuk e ki problem paret? Nuk e di, jem pyetje shumë thjeshta, shumë komplikume. Njerëz, probleme shqetësime nuk quhen shqetësimin. Tash njerëz edhe një probleme të vogël e quhen katastrofë. Katastrofa na din çka është. A dhe të lemodhja, ma në nashe këtë tjetër. Katastrofa kur bëhet dëshimet e mëdha, o bëna e kataklizum, ma diçka është. Na katastrofë, thotë, bësh mos tërpik mujtë, katastrofë bëhet. Po, varse çu she përdor shprehjen, apo vdon. Mirë, po këtë probleme që të ashtu qujtëra probleme, jënë mundësi të reja. Gjdo sen që të vjen, nëse din me reflektuar, din me zgjedh, ajo është një mundësi e re. Nga që kja parja, e mësën, e rritë, e zhvillën vetën, gjdo gjithë, si kur muskujt. Të më thonë, që zhvillën muskujt, të e marë, të e marë një matron, të e që është rritën. E qartë. Gjdo gjithë, që të forë, të më thonë, gjërat janë thjeshta. Njerëz, unë e bojë njerëz pyqe dhe kujtojnë që na im të mërim në atë bizniset. Jo. Na veç që kemi do punës, mire keqë. Qysh është rutina e një milioneri në Kosovë, kur që është mëngjes? Nësa që është, që ka bënë, qysh e vazhë dënditën? Po, unë jam ushtarak njetë, kështu nuk kam qenë ushtri, nuk jam personi luftës, po jam në jetë ushtarak. Unë qona gjithmonë 6:15 mëngjesit, nuk është marancë kur bi, drekën e hon 12. Drekën, darkën e honë 7. Sot e ku morë gjysore ma heret për ma orë të ju, se duke ma orë në termenë. Sot e kam drekën ju për mungi. Drekën e kam knasi, e kam inteligencë, reflektoj. E ndërko që ka bon për shambu? E qashku, qëra me nxë se këpi një bakal kafe, marë kafe filter. Shom, po për shom. Ama nuk pi ma mo. Qatua në shabaj e kuj dozer. Ta një pjedë një farqaj, tam, kështu një qaj ginseng qaj, që është tjep një energji, tjep është një imunitet përdryshë se stresi të argjën më shumë e energjin. E qarë? E normal që të skiqare pa e furnizu vetën në mënyrë të regullë përmanent. Kur dalë, kom një takim paradite,
Një ta kem as dite. Fatmir, të falenderoj shumë, se mos t'ja degëm, fajmë dirë. Që t'akova kështë personalisht, se t'i kumë për cilë, une disa emisione të tuja, edhe të Prishtina mo t'i kumë po, t'i kumë po, edhe që një iftar u mo, e iftarin një tëtore, dhe t'i iftar, po, me bëgjitin edhe po, e kia disa gjëra, kështë që ti... Fajmë dirët shumë, që janë ka të njoj njërë s'kanë pore, komën si që bërë dhe. Mirë në veshën e ti, ti mësu provo mu bo si kurone, a sonë së du me provo mu bo si kur ti. Qysh është breja, për të kanë dhe njënë pëndë. Hajde, hajde. I shkonaj që shetë që bo pa Tara, që shuvam në nëj. Po, shka që vizitaj. Po, e kishë basku njënë e aty tha, ja lypja ti Tare, tha, ki tha mi gjitha një 1,000 euro, vëtën. A i tha s'pas në kalzu, tha, hadis që sajde, e të dëzur jashtë, aty Tare, tha, peshe, tha, Raiffeisenin, tha, i na morë vesh me Raiffeisen, tha, unë mas më donë kredi, tha, ta mas më bo që bo pa, tha. Ko kam zërë mirë, ne i se fajmë dirit shumë, e unë kom e këqyr një 3-4 herë që të video në ashtë apja shohojren, ne i konë. Shumë sanë mësova, plët me nën kuptime, e kuptova që njerëzit dhe pasër e kanë rutinën paka shumë gjashme me tonën, veç mënyra që shë funksionojnë, mënyra që shë menojnë, mënyra që shë rëzikojnë, dalën me neve nështëta njerës të rëndëm, të dimonët me qenë realiteti hidhën, se nështëta plët prej neve kena provu me investu edhe me i zbatu qatë regullat që në tha Fatmire, po nuk ka funksionu, mirë po, po besoj që s'ka formule egzakte. Edhe njerë, me stick to it, me gjithë një ide, me posve të besim, edhe me i gra, ko me mojtë me. Hajde.